sigurisht që ishte shumë traumatike, shumë tragjike, diagnostikimi me një herë shumë pas një simptom me një kancer të gradës 2B, do me thonë gati i stage-it në gradën e tretë. E isha shumë e papërgatitur për ta përballuar këtë lajm të vështirë, ne të tëra pa gjumë, në lot, njohurit ishin pothuajse zero, nuk dija se cila do që e ardhmja. Kështu që çdo njeri përpara të panjohurës trembet. Të pakta janë situatat që vënë në provë një familje si një sëmundje e rëndë dhe veçanërisht një diagnozë kanceri. Flamërova familjen, familjen time imediate, bashkëshortin dhe djalin, dhe pastaj më njëherë disa orë më vonë motrat dhe vllan. 5-10% të rasteve të kancerit të zorrës së trashë janë të trashëgueshme dhe me diagnostikimin në moshë relativisht të re të Noelës, një nga këshillat e para të mjekëve ishte që të afërmit e tjerë të testoheshin. Brenda 2 javësh u planifikua operacioni i saj. Noela kujton se ditët e para, kur nuk kishte ende informacion të mjaftueshëm, ishin më të vështirat. Sa më shumë informacion unë fitova në mënyrë autodidakte, aq më mirë fillova të ndjehesha për vazhdimsinë e çështjes time. Ajo vetë për 20 vjetësh punon në industrinë e sigurimeve shëndetësore dhe ishte e mirë informuar mbi çështjet mjekësore, perandalimin dhe rëndësinë që i jepet atij. Vështirësia tjetër ishte kur informonte të tjerët. Nuk i përmendte emri. Mos ja zër emrin në gojë. Nuk duan të flasin për të. Nuk duan të flasin. Nuk duan të flasin. Pati njerëz që nuk donin të mjepnin as dorën, sepse ndoshta pjesë e supersticionit apo e frikës ose e padituris është frika se mos është gjitse. Një stigme të mërshme dhe një... një thjesht do ta përballosh, do ta përballosh dhe një largim si thua shi njerëzve. Nga ky realitet Roberta Morishkaste ndërmori një mision për të parë për te historisë familjare dhe për të bërë diçka për të ndihmuar komunitetin shqiptaro-amerikan. Kështu lindi shoqata Albanians Fighting Cancer. Shqiptarët luftojnë kancerin. Një nga misionet tona është si të ndihmojmë njerëzit të parandalohet sëmundja, çfarë duhet të bëjmë për ta parandaluar atë, dhe e dyta është si të ndihmojmë njerëzit që janë të sëmurë, familjet e sëmura, ekonomikisht. Për rëndësinë e parandalimit, ato u nisën nga përvoja e Noelës, e cila e zbuloi që kishte kancer në një kontroll rutinë pranë kufirit të moshës 50 vjeçare, ku rekomandohet të bëhet kontrolli për kancerin e zorrës së trashë. Dhe në qoftë se dikush do shkonte të bënte një screening për një mamografi për kancerin e gjirit, dikush do shkonte të bënte një kolonoskopi edhe në moshën 50 vjeçare ose më vonë. Dikush do shkonte ke mjeku i tyre primar dhe të thonte dua të testohem, dua më në fund të bëj disa vizita parandaluese. Për ne kjo do ishte fitoria, kjo do ishte pikërisht ky është ai goli jon. Pas punës disa mujore për krijimin e shoqatës, një mbrëmje gala në Boston, ku morën pjesë 300 vetë të prekur nga kanceri, të mbijetuar, familjar dhe mjek, ishte treguesi i domosdoshmërisë së saj. Kanceri ka hyrë pothuajse në çdo familje, një në tre vetë sot janë të diagnostikuar me kancer, kështu që ndjeva që njerëzit e përkrahën, erdhën dhe ndihmuan me sa kishin mundësi edhe me ndihmë financiare. Një nga arsyet e themelimit të shoqatës ishte për të qenë të hapur, për të folur për sëmundjen dhe për të mësuar nga përvoja e të tjerëve. Sepse kur dikush diagnostikohet me kancer, mblidhet në vetvete dhe i duket se është i vetmuar. Ne në këtë mbrëmje dham dhe një mesazh që ju që jeni të sëmurë nuk jeni vetëm. Na kini dhe ne. Emal Lesha, sekretari shoqatës që po diplomohet në Fakultetin e Mjekësisë së Universitetit Tufts, thotë se problemet të tjera si depresioni nuk shërohen dot nga onkologu, prandaj mundësia për të folur ndihmon nga ana emocionale dhe mendore. Po edhe të krijojmë grupe ku njerëzit me kancer mund të flasin njëri tjetrin, edhe duke qenë shqiptar, mendoj se i krijon, i jep atij personi që është i smur, i jep një liri dhe i jep një shpresë, po do të thonë i jep edhe një ndjesi që do të thonë është okay që të kesh kancer, nuk është do të thonë ka dhe njerëz të tjerë.
Ai thot se gjatë punës në spitalet të Bostonit ka takuar mjaft pacient shqiptar që nuk ishin të mirë informuar. Për mua kjo ishte një arsye kryesore pse mendoj se kjo është çështje shumë e rëndësishme dhe një arsye që vendose që të ndihmoja. Kam qenë dëshmitare se si diagnoza të tilla në pjesën më të madhe të rasteve janë perceptuar si tragjedi të fatit. Edhe Nkela Panche, shefe marketingu të shoqatës, u angazhua nga përvojat e jetuara në familje dhe komunitet. Sigurisht që besimet, idet, gjërat që kanë vazhduar për një kohë të gjatë dhe që në një farë mënyrë kanë hyrë në perceptimin kulturor tonin, është e vështirë që të ndryshosh me njëherë. Me gjitha të, unë besoja që momenti ishte i duhur. Shoqata është e përkushtuar të ndihmoj edhe me infrastrukturën e ndërlikuar të sigurimeve, sistemit shëndetësor dhe paftësisë në punë. Në mënyrë që ata që janë për të punësuar, që ishin të punësuar gjatë periudhës që janë të sëmur të marrin maksimumin e benefiteve që ju takojnë në përmjet administratës të Social Security këtu në Amerikë, apo në përmjet benefiteve që ju takojnë nga punëdhënësit. Dhe të krijojmë një network të sa më të fortë që njerëzit të kenë ku të shkojnë me pyetjet e para apo me pyetjet që mund të kenë gjatë trajtimit. Një diagnoz kanceri të bën të vlerësosh edhe gjëra që më parë mund të ishin dukur të vogla. Flokët nuk më ranë, për shembull. Sepse dhe këto janë të rëndësishme, ndihmojnë në gjendje shpirtërore, ndihmojnë se si funksionon gjatë ditës, nuk e ndjen veten të sëmur vazhdimisht, nuk e ndjen veten të izoluar vazhdimisht. Sot Noela dhe familjarët e saj kanë arsye për të marrë frymë të lehtësuar. Ajo nuk ka më kancer. Por ajo, Roberta dhe gjithë aktivistët e tjerë të shoqatës Albanians Fighting Cancer vazhdojnë misionin për të ndihmuar të prekurit nga kjo sëmundje. Për Zërin e Amerikës, Keita Kostreci, Boston.